Mirëmëngjes, Ola. Atëherë Bashkia e Postecit është e para që ka mbyllur procesin e numërimit të votave, duke i dhënë një tjetër mandat kandidatit të Partisë Socialiste, Pali Kolevskit. Kolevski ka marrë gjithsej 1374 vota, ndërsa Pandi Jani 740 vota. Nga 4363 votues të regjistruar në këtë bashki, kanë votuar 50% e tyre ose thënë ndryshe 2149 votues. Pas Pustecit, një tjetër bashki që ka mbyllur procesin e numërimit të votave është edhe ajo e bashkisë të Kolonjës, edhe këtu kryeson kandidati i Partisë Socialiste, Erjon Isai, i cili ka marrë 3873 vota. 2152 vota ka marrë Etem Lumani nga koalicioni Bashk Fitojmë dhe 305 vota kanë dalë të pavlefshme. Ndërkohë, nga 15.098 votues në këtë bashki që janë të regjistruar, kanë votuar rreth 6.335 banor. Sa i përket bashkisë Maliqit, në bashkinë e Maliqit puna po vion ende, ndërkohë që mund të themi se ka pasur mungesa të antarëve të grupeve të numërimit gjatë mesnatës, por që ka vazhduar pa ndërprerje vetëm me dy antarë dhe kjo gjë e ka ngadalësuar punën, duke bërë që deri tani të numërohen 44 kuti nga 76 që ka zona e Maliqit. Sipas të dhënave aktualisht, Gëzim Topçiu është me rreth 3000 vota plus më shumë se kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë Alfred Gega. Vazhdojmë me Bashkinë e Devollit, janë numëruar gjithsej 38 kuti nga 49 gjithsej. Eduard Duro, kandidati i Partisë Socialiste, kryeson me 209 vota. Eduard Duro ka marrë 6437 vota deri në këtë moment që ne po flasim, ndërkohë që Elvis Hajderli i koalicionit Bashk Fitojmë ka marrë 6228 vota. Në Pogradec, aktualisht procesi është ndërprer, duke rifiluar rreth orës 12 të ditës së sotme. Përse është ndërprer? Gjithsej 42 është ndërprer për shkak të lodhjes dhe do të rifiloj në orën 12. Në këtë bashki, në avantazh është Ilir Xhakolli, i cili deri tani, në këtë bashki në fakt janë numëruar 42 kuti, por ende nuk ka dalë një rezultat final, por dihet që në avantazh është Ilir Xhakolli. Ndërkohë, ne ndodhemi aktualisht në KZZ numër 74 të qytetit të Korçës, këtu ku janë duke u numëruar edhe kutit e tjera të mbetura, aktualisht janë numëruar rreth 84 kuti për të dyja KZZ. Në rezultatet aktuale, Sotira Shfilo i Partisë Socialiste ka marrë 61% të votave, rreth 10906 vota, ndërsa Ledina Lolli me 38.87% të votave, 6935. E qartë. Edhe sa kanë mbetur, më fal? Po. Edhe sa kanë mbetur për të votuar? Në nivel qarku ku e kanë fjalën? Atëherë, në qarkun e Korçës, bashkitë që kanë mbetur janë Bashkia e Pogradecit, Bashkia e Maliqit dhe Bashkia Korç, ndërkohë që drejt përfundimit është Bashkia e Devollit. Me një diferencë shumë të vogël votash kryeson Eduard Duro, ndërkohë që ne do kemi një rezultat final pak më vonë pasi të mbarojë edhe i gjithë procesi numërimit. Ndërkohë aktualisht edhe në këtë bashki, në bashkinë e Korçës, puna ka vijuar pa ndërprerje, janë ndruar turnit dhe ka 6 grupe numërimi deri në përfundim të procesit të sotëm. Faleminderit Lorena për informacionet e përcjella në studio. Kjo është situata në qarkun e Korçës, është në proces pra Pogradeci, Maliqi dhe Korçave si qytet. Në Pogradec është ndërprer numërimi i votave. Kjo për shkak të lodhjes mësohet se do të rifilloj në mesditë sipas informacioneve, ndërkohë që është drejt përfundimit Maliqi dhe sigurisht për pak do të kemi rezultat edhe prej andej. Ndërkohë